Mbyllet faza e 4 të regjistrimeve në universitete. Studentët fitues u janë drejtuar sekretarive mësimore për të plotësuar formularët. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës janë regjistruar 32% e aplikantëve fitues. Deri tani janë regjistruar 342 student nga 1100 kuota që ka Fakulteti i Shkencave dhe jemi në një nivel afro 33-32% që janë të regjistruar. Është koha që tani regjistrohen studentët me notën po themi 9-9.5, që janë dhe kontingent për Fakultetin e Shkencave, kështu që besoj se ecuria është normale. Në Fakultetin Ekonomik janë regjistruar 738 student, ndërkohë që drejtuesit u bëjnë apel aplikantëve të tregojnë të kujdesshëm në këtë fazë. Deri në këto momente janë 738 të regjistruar gjithsej në vitin e parë në Fakultetin Ekonomisë, vazhdojnë të jenë të kujdesshëm pra të shohin renditjet. Konkretisht sot pas mbylljes së kësaj faze ata shohin vetë në sistem renditjen për fazën pasardhëse dhe të jenë të kujdesshëm të ndjekin fazat për të vijuar regjistrimin. Fakulteti Historisë dhe Filologjisë deri më tani ka pranuar 287 student nga 705 kuota dhe sipas burimeve fluksi i regjistrimeve do të vijë pas fazës së 5 për shkak se mesatarja e pranimit është 7.5. Studentët që nuk janë shpallur fitues deri më tani do të kenë mundësinë të përzgjidhen deri në fazën e 7:48 orëshe. Më pas do të ketë edhe dy raunde të tjera, të cilat do të nisin pas datës 15 shtator dhe do të vijojnë deri në mesin e muajit tetor.